Shmangja e kandidaturave me rekorde kriminale në garën për zgjedhjet vendore është më shumë çështje parimesh se sa çështje marrveshjesh të shkruara. Kështu e ka vlerësuar kërkesën e opozitës ndaj majorancës për dekriminalizimin e listave zgjedhore, raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Europian, Knut Flankenstein, në një intervistë për televizionin A1 Report. Të gjitha partitë politike i kanë për detyrim qytetarëve të mos paraqesin kandidat që nuk plotësojnë kushtet e përfaqësimit si kryetar bashkie, apo edhe këshilltar bashkiak. Personalisht e kam të vështirë të pranoj që kandidat me të shkuar kriminale të mund të përfaqësojnë popullin shqiptar. Shmangja e kandidaturave të tilla në garën për zgjedhjet vendore është më shumë çështje parimesh sesa çështje marrveshjesh të shkruara. Flekenstein, i cili është edhe një prej negociatorëve të marrveshjes së nënshkruar në dhjetor të 2014-s mes opozitës dhe majorancës, ka kërkuar që partitë politike të vazhdojnë të punojnë për të dekriminalizuar politikën sa më shpejt. Pres që partitë politike të vazhdojnë të punojnë për marrveshjen dhe uroj që çështjet e mbetura të adresohen dhe të zgjidhen sa më shpejt që të jetë mundur. Por kur andajnë vetëm pak ditë nga zgjedhjet vendore, raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Europian thekson se mbajtja e zgjedhjeve me standarde do të jap sinjal pozitiv Bashkimit Europian. Flekenstein shton më tej se tashmë ka ardhur koha që projektet e mëdha të reformave të përkthehen në veprime konkrete. Zgjedhjet lokale këtë të diel do të jenë një mundësi më shumë për vendin për të treguar se është një demokraci funksionale dhe është gati për progresin e mëtejshëm drejt andarësimit në Bashkimin Europian. Shqipëria ka nisur një rrugë ambicioze reformash për të bërë gati që të jetë pjesë e Bashkimit Europian. Tani është e rëndësishme që projektet e mëdha të reformave të përkthehen në veprime të vogla dhe konkrete që do të ndryshojnë jetën e përditshme të qytetarëve shqiptar. Nuk është Bashkimi Europian, por Shqipëria ajo që do të përfitojë nga të gjitha reformat. I pyetur në lidhje me debatet që zhvillohen në kuvendin e Shqipërisë, duke lënë shpesh mënjan për ekligjet e parashikuara në rendin e ditës, Flekenstein shprehet kështu. Në njërën anë është e rëndësishme që parlamenti të jap kontributin e tij në procesin e reformave të vendit dhe të adresoj të gjitha çështjet e rëndësishme që dalin përpara. Në anën tjetër, është po kaq e rëndësishme që të debatohet për të gjitha çështjet politike, për të gjetur zgjidhjet më të mira të mundshme.